Është më rëndësishëm rrugëtimi apo destinacioni ku duhet shkosh? Varet. Varet. Si jeni? Të bëj një pyetje? Jo. Urdhëro. S'ka gajle, bëj, bëj pyetje. Ja, po, po. Po hajde se na duhesh, na duhesh. Jo, na jep ngjyra. S'ka gajle. Seriozisht është fiks për për ju, ku po shkoni? Tashti po kthehemi, ishim tu pi kafe dhe po kthehemi në shtëpi. Sa mirë. Jam shumë kurioz të di në ato bisedat tuaja, ça ça është më e rëndësishme në këtë moshë ku jeni? Që bisedoni. Më e rëndësishme është ekonomia. Ekonomia, ajo është baza e çdo diskutimi. Baza e po. Atë është më e rëndësishëm në jetë, në këtë po. moshë, me aq sa keni kuptuar, është më e rëndësishëm destinacioni, pikëshënjestra që keni vendosur apo rrugëtimi? Rrugëtimi është. Rrugëtimi. Po, do shkoj në Durrës për shembull. Po. Që të shkoj në Durrës do të marr duhet të marr abonement. Po. Kjo abonement do merret muj për muj. Muj për muj. Po pse duhet të më ardhur muj për muj aty që pse unë edhe harroj. Fiks. Po, po ju keni edhe atë librezën e pensionit. Po, shumë kollaj mund t'i qisësh atë dhe mbaroi puna. Po. Karta identitetit tregon dhe moshën. Ose një vit, ose bëj një herë në vit. Çdo muaj taksirati sikur e bëj për t'ju sprovuar, për t'ju bërë me, me vujt akoma më shumë. Po. T'ju japin diçka, po prapë ju bëjnë me vujt. Po duhet të rrish në radhë. Po në jetë, në jetë është më rëndësishëm destinacioni në këtë moshë, si e kuptoni ju? Është ajo ku e keni destinacionin për shembull? Destinacioni jonë është Dil nga mjes nga shtëpia, tako me ata shokët që kanë ngel, që mhm. kanë ngel, se ne që ngel. Tani disa kanë në kurbet. Po. Kurbet. Po, shumica. Shumica i kurbet. Edhe edhe pleqt kanë ik. Po, a ndryshon herë pas here destinacioni apo Asnjëherë. Jo, për shembull që të futet një shok në mendime të thotë që nuk do ikim atje, do shkojmë në vend tjetër. Vetëm kafja. Jo ke kjo kafja, po ke kjo kafja. Po tifoz me sportin, jeni tifoz me sportin? Tifoz me jemi me Shqipninë. Me Shqipninë, tani po, që do luajmë me Serbinë. Do luajmë me Serbinë. Po paret ku t'i gjej? Ah, s'e shef dot ndeshjen atje, ka dhe pra, shumë aplikime, kanë shkuar po. vlerat, çmimet, biletët shumë po. shtrenjtë. Po si, si e parashikon rezultatin, si do të jetë si ndeshje? Ne dëshira jonë është të fitojë Shqipëria, po. gjithmonë, gjithmonë. Po. Tashti e shohim se Interi me me me, me Paris Saint-Germain, që shkoi atje dhe lënë. Do dolën me Interin ishe? Unë isha me Interin se e kom komshi pra. Zuni gjumi, zuni gjumi edhe në apo jo. Zuni gjumi. Që kur bën dy golat e pa atë thash mbaroi ndeshja. I tha, tu thoni isha po maro sa më shpejt 2-0 po mi nuk luhet më me, me pleq, luhet me moshën tate, me rini. Prej asaj, do të po. Interi do të japim i, i këshillë që të ndryshojë ato lojtarë që ka. Të ndryshojë, duhen të ri, nuk mundesh. Po Shqipëria ka ka mundësi që të fitojë me Serbinë thonë? Mundësia e vetme është sepse këto shqiptarë luajnë nëpër botë. Po, po. Edhe mund të bëjnë diçka. Janë mësu me atë lojë. Niveli jonë tashti është më i mirë se ç'ka qenë. Po kështu do të ketë përplasje thua se ne nuk, edhe nuk shkojmë mirë me me serbët. Nuk shkojmë mirë, po s'kam ne. Ne jemi mikpritës, sa nuk nuk është shumë. Ne nuk e bëjmë atë këtu. Iku se u ftof kafja, mirë. Iku. Përshëndes, ja kaloni mirë. Mirupafshim me gjithë. Çfarë televizioni jemi ta hapim ta shohim. Ne kanali Pisk. Pisk, siç është puna, pisk. Oh, pisk. Pisk, oh, pisk, oh, pisk, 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 është pisk puna. Kjo është dhe e zgjidhim. Ai atë ditë s'u takum, je bo për molla dhe dhe Çka kena? Dhe të kërkoj. Pa dhe foni kishte qejf shumë t'ja bëjmë. A janë vetë shqiptarët, po shqiptarët janë ma burra të këqij, se nuk vjen i huaj. Shqiptarët ja bëjnë të keqen njëri tjetrit. Po, këtë, këtë është thënë historikisht, historikisht, bravo, vite është thënë kjo gjë. Bravo. Po punë është të gjejmë dot zgjidhje. Po, Unë fakt kam një pyetje për te kësaj. Po. E do e po, gjejmë. Po, se kot flet ai, se se kur është ekselent. Kot, naiv, budallë, se sa punë shqiptar budallë, ja. Si je? Ku po ikën? A e ke mendu destinacionin ku do të shkosh? Faleminderit. Apo të pëlqen më shumë rrugëtimi, s'ka lidhje si ku do të shkosh? Hajt, hajt. Fare, s'e mendon. Zotëri, si jeni? Është më rëndësishëm destinacioni apo rrugëtimi që ndjek? Cili shijon më shumë? Ik se s'marr vesh nga këto gjëra. Çfarë thua, si? Ne jemi popull i zgjuar. Po s'marrim vesh të. Si jeni? Ku po shkoni? Kemi për rrugë gjatë, rrugë gjatë. Destinacion e dini? Jo, jo, s'e di më Pëlqen më shumë destinacioni po, apo jo, jo, rrugëtimi që bën për rrugën, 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 rrugën. Rrugën. Si ka drita? Faleminderit. S'e ke menduar ndonjëherë? Hm? S'e kam menduar. Të pres kur të kthehesh? Shpejt ke hapur. Më po të pres pastaj kur të Zotëri, si jeni? Më rëndësishëm është destinacioni apo rrugëtimi? Ja, ja. Si jeni? Mirë, të bëj një pyetje? Nuk është. Zonja, si jeni? Rrugëtimi është më rëndësishëm apo destinacioni? As s'e vras menjen fare. Dy sova. As si minut. As jo s'thash jo, thash jo unë jo. Jo, një pyetje, po. një pyetje.